Para se të filloj me video, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënje për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Trajton anemin dhe forcon imunitetin. Kjo është receta natyrale me efektet të menjershme në organizë. Anemia është një sëmundje që shkaktohet nga mungesa e ekurit ose si shenjë shoqëruare problemeve të tjera shëndetësore. Simptomat e anemis përfshinë lodhjen, rënjën e flokut, takikardinë e të tjera. Ilaçet dhe kurat farmaceutike janë të shumta, por duhet të tregoni kujdes edhe me suplementet e hekurit. Kujdes duke nisur edhe mënyrën se si do të përmirësoni dietën tuaj përmes suplementeve. Hekuri shkakton edhe një oksidim të organizmit dhe sjell edhe probleme me tretjen, sipas të dhënave të Healthline. Për të parandaluar një problem të tillë, duhet të rrisni konsumin e ushqimeve të pasura me hekur, siç janë barishtet, bishtajoret, panxhari, majdanozi, hithra e të tjera. Nëse preferoni të konsumoni suplemente, sigurohuni që të përmirësoni përthithjen e këtij minerali duke shoqëruar gjithmonë me ushqime të pasur me vitaminë C. Pas diagnostifikimit me medikamentet rekomanduara nga mjeku, rekomandohet të përdorni edhe receta natyrale me ithër dhe limon. Kjo recetë është përbërësi i cili mund të ndihmoj edhe në fuqizimin e trupit me hekur, i cili është shumë i shëndetshëm për problemet e anemisë. Hithra është e pasur me vitamina dhe minerale mjaft të rëndësishme të cilat sjellin edhe vlerat më të mira të hekurit në trupin tuaj, duke ofruar një mbrojtje më të mirë për organizmin e përgjithshëm dhe duke rritur kështu edhe vlerat e mirëqenies. Ajo ka aftësinë të përmirësoj dhe të pastroj edhe enët e gjakut, duke ndihmuar në një organizëm më të fort, më të shëndetshëm dhe me vlera më të larta për trupin tuaj. Limoni është gjithashtu i fuqishëm në përmirësimin e tretjes dhe është një organizëm i cili fal vitaminës C ndihmon në përthithjen më të mirë të hekurit. Kura me ithra dhe limon është një zgjidhje shumë e mirë për personat të cilët vuajnë nga anemia dhe këshillohet të konsumojnë produktet të cilat janë edhe perime. Përbërësit që duhen për të recetë janë 5 lugë gjethe me ithra të thata, mund të përdoren edhe gjethe të njoma, lëngu një limonit dhe 1 litër ujë. Pasi siguroni të gjithë përbërësit e nevojshëm, filloni me përgatitjen e kësaj recete, e cila është të mjaftë të vlefshme edhe në rritjen e përfitimeve të vlerave tuaja trupore. Kurse po të ketë marrë val, hithrën që keni vendosur të zjeni në tenxhere, e hiqni nga zjarri dhe shtoni hithra të thata. Mbylleni kapakun dhe lini hithrën të tretet në ujë për 5 minuta. Më pas, kullorni lëngun dhe shtoni lëngun e limoni dhe nëse dëshironi edhe pak mjalt. Nëse keni gjethe të njoma, atëherë zjeni së bashku me ujin. Këtë pije mund të pini gjatë ditës dhe jo gjatë vakteve, për shembull mund të pini një gotë me stomakun bosht, një para dite dhe një mbas dite. Pija mund të konsumohet për 15 ditë me rallë për të marrë vlerat më të mira të hekurit, të cilat janë të rëndësishme për problemet të anemisë. Gjithashtu kjo recetë është një produkt shumë i mirë në forcimin e imunitetit dhe rritjen e mirëqenies suaj së përgjithshme. Në mjekësinë popullore, hithra njihet si mbretëresha e bimëve mjekësore për shkak të efekteve të saj pozitive që ka në trajtimin e një sër problematikash. Përdorimi i kësaj bime gjatë periudhës së pranverës dhe të verës ndihmon edhe në pastrimin e gjakut dhe të sëmurët me anemi. Këshillohet që gjatë kësaj kohe të konsumohet sa më shpesh bima hithrës në formë sallate ose gatuar në supë ose në byrek. Gjithashtu mund të pijen 3 gota çaj në ditë nga kjo bimë mbreslënse. Kjo bimë ndihmon gjithashtu edhe në një mbrojtje më të mirë të organizmit dhe fuqizon trupin tuaj. Ndaj dhe ekspertët sugjerojnë në konsumin e saj si një zgjidhje mjaft të mirë shëndetësore. Hithra është një nga produktet të cilat duhet të shtohen me patjetër në dietën tuaj për shkak të përfitimeve, vlerave dhe efekteve pozitive që ato sjellin në imunitet dhe në shëndetin tuaj. Një ndihmë të madhe jep hithra edhe në funksionet më të mira të veshkave dhe problemeve të tjera reumatike dhe artritin. Për të përgatitur këtë çaj nevojitet një lugë nga bima e thatë grimcuar. Kjo masë hidhet në një gotë me ujë të nxehtë dhe lihet në qetësi për të paktën 15 minuta. Më pas kullohet dhe pije të paktën 3 herë në ditë nga një gotë. Një tjetër mënyrë për të lehtësuar dhimbjet e reumatizmës është edhe vendosja e bimës së freskët në kontakt të drejtpërdrejt me lëkurën. Vendi i dhimbjes do të rrihet me këtë bimë të freskët derisa të dallohet njolla të kuqe.
Një efekt më njëherëshëm do t'jap kjo bimë edhe në rastin e problemeve të diarres, që ky problem të kalojë më shpejt edhe lehtë, mund të pini edhe çajin e idhrës. Marja e tij duhet të konsiderohet si një masë rëndësishme e qetësisë dhe gjendjes më të mirë shëndetësore. Te nënat me fëmijë të vegjël, përdorimi i idhrës ndihmon në prodhimin e qumshtit, kaq të rëndësishëm për shëndetin e fëmijës. Në kozmetik ndihmon kundër rënjes së flokut dhe të zbokthit. Personat që kanë probleme me zbokthin rekomandohet larja e kokës me lëngun e ftohtë të nxjerrë nga idhra. Është mirë që kjo larje të bëhet 2 herë në ditë dhe të vazhdojë gjithashtu vazhdimisht derisa të keni një trajtim më të mirë të problemeve të zbokthit në lëkurën e kokës. Larja e kokës me ujin e idhrës këshillohet edhe për ata që kanë probleme me rritjen e ngadalë të flokut për të pasur flokë të gjatë dhe të shëndetshëm. Rekomandohet gjithashtu larja e flokut me këtë bimë. Idhra është njohur si tonifikues shumë i mirë i organizmit, i cili ndihmon edhe për ata që kanë probleme me kolitin dhe problemeve të tjera të zorrës së trashë. Përdoret në formën e çajit dhe konsumi i përditshëm i çajit të idhrës ndihmon në rigjenerimin e qelizave të kuqe të gjakut, sidomos edhe të shëndetit të lëkurës. Ajo përdoret së tepërmi edhe për rezultate të mira për sistemin tretës, atë kardiovaskulare dhe tjera. Efektet anësore të idhrës mund t'jenë të panjohura, por është thelbësore të përdoret vetëm në rastet kur nuk merrni ilaçe. Në rast se jeni duke marrë ilaçe, në këto raste duhet të konsultojeni me ekspertin e shëndetësisë edhe për të përdorimet e saj të vlefshme. Idhra është përdorur prej shekujsh për të trajtuar një sër probleme si që janë alergji të shkaktuara nga pluri ose nga poleni. Idhra është aq e mirë sa që praktikisht mund të çojë gjithashtu edhe në falimentimin e farmacive. Ajo që duhet të dimë është se idhra kundër alergjive mund të shoqërohet pa efekte anësore, por mund të sjellë edhe shumë vlera për organizmin tuaj. Idhra është një bimë premtuese në trajtimin e problemeve të Alzheimerit, të artritit, të astmës, të bronkitit, të gurve në veshka, madje edhe të problemeve të tjera të sklerozës. Por më tepër idhra përdoret edhe për të luftuar zbokthin për të hequr yndyrën e tepërt nga floku, citon mbrajtës saj. Nëse vendosni idhrën në gishta ose në zona të prekura nga inflamacionet, atëherë ajo do të sjellë përfitime të mahnitshme për shëndetin tuaj. Idhra është një nga bimët më të mira që mund të shtohet pa frikë në dietën tuaj për shkak të përfitimeve dhe benefiteve që do të ofrojë. Idhra është një nga produktet më të mira, të cilat edhe mund të gatuhen, edhe mund të përdoren në formën e çajit. Sipas Healthline do të rendisim disa nga vlerat kryesore që këshillohet të mirni më shumë idhra në dietën tuaj. Idhra do të stimulojë sistemin limfatik dhe do të fuqizojë kështu sistemin tuaj imunitar. Idhra çliron nga simptomat e artritit. Idhra lufton edhe problemet të tjera të alergjive. Ajo ndihmon edhe në rastin e personave me diabet. I jep forcë fetusit tek nëna shtatzana dhe ndihmon gjithashtu edhe në prodhimin e qumshtit, sidomos te grat leona. Çliron nga simptomat menstruale dhe ndihmon në fryrje dhe dhimbje të barkut si pasojë menstruacioneve. Shkatron gurën e veshka dhe ndihmon në shkarkimin e ujrave të tepërt. Ul tensionin e lartë të gjakut. Ndihmon kundër problemeve respiratore. Ndalon gjakderdhjen, zvogëlon inflamacionin, redukton rrezikun e prostatës, minimizon të vjedhat, lehtëson të ftohtin, lehtëson diaren, ndihmon kundër problemeve gastrointestinale dhe konstipacionit, duke u përdorur si larës goje, mbron dhëmbët nga probleme të shumta dhe ndihmon në trajtimin e sëmundjeve të Alzheimerit dhe sëmundje të tjera nervore. Shkatron krimatizorve dhe parazitët, mbron shëndetin e tiroides, të shpretkes dhe pankreasit. Mjafton të zjeni hithrën në ujë të bluar dhe lëngun të konsumoni çdo ditë. Megjithatë, përpara se të bëni këtë, duhet të konsultojeni me mjekun tuaj, sepse hithra mund të ndikojë të një sëri ilaçesh jeni duke marrë. Nëse merrni ilaçe për diabetin, hithrën bëni mirë që ta konsultoni më parë me përdorimin e mjekut për të marrë edhe vlerat më të mira. Vëmendje. Informacione në këtë video kanë për qëllim që të plotësojnë. Të mos zëvendësoj në këshillën nga mjeku juaj ose ofruesi i kujdesit tuaj shëndetësor, dhe nuk kanë për qëllim që të mbulojnë në të gjitha përdorimet e mundshme, masat paraprake ndër veprimet ose dhe efektet e tyre negative në shëndetin tuaj. Pasi ta dëgjonit këtë video, do ju ftoj ati bënit like.
dhe ta shpërndani atë në profilin tuaj në mënyrë që të informohen dhe miqtë e tu.